Humbja e fëmijëve në plazhet e mbushura me pushues është një nga problemet më shqetësuese në çdo sezon turistik në Durrës. Çdo ditë raportohen pranë shërbimeve raste personash të humbur, kryesisht fëmijë, përgjatë vijës bregdetare. Për këtë, policia bashkiake në Durrës thotë se pavarësisht masave të marra për rritjen e sigurisë për pushuesit, shërbimet apelojnë për më shumë kujdes nga prindrit. Përveç kujdesit që duhet të tregojnë prindrit apo shoqëruesit e fëmijëve në plazhe, por mos t'i humbur ata nga sytë, duhet t'i edukojnë në rast se ndodh shkëputja, që të mos përfshihen nga paniku, por të kërkojnë ndihmë. E gjithë vija bregdetare nga ura e Dajlanit deri tek poroi i Agajit patrullohet nga shërbimet e policisë bashkiake. Një tjetër këshill për prindrit është që të mos humbasin kohë nga momenti që konstatojnë humbjen e fëmijës, pasi bëhet më e vështirë gjetja. Shërbimet e policisë bashkiake jo më larg se në sektor Tehuta, në plazh kanë konstatuar të premte një fëmijë i cili kishte humbur nga vëmendja e prindërve. Shërbimet i kanë ardhur në ndihmë fëmijës për ta qetësuar dhe e kanë dërguar në stacionin e policisë në plazh, ku i është dorëzuar prindërve me shtetësi italiane, të cilët kishin ardhur në qytet për të pushuar.